Autoritetet në Rusi kanë dëbuar nga vendi reporterin e një gazete holandeze, duke e quar në dy numrin e gazetarve perëndimor të larguar nga vendi në tre muajt e fundit. Zyrtarët rusë I hoqën lejen e qëndrimit gazetarit Tom Venik, korrespondent I gazetës Volkskrant, dhe I ndaluan atij rikthimin në Rusi deri në janar të vitit 2025. Autoritetet e argumentuan vendimin me një seri shkeljesh administrative të kryera sipas tyre nga Venik. Gazetari që punonte në Rusi që prej vitit 2015 tha se arsyet e dhëna për largimin e tij ishin dy shkelje të vjetra që përfshinin një gjob të vitit 2019 për mos regjistrim të adresës së shtëpisë dhe vizita që kishte bërë në një provincë në vitin 2020 pa lejen e autoriteteve. Megjithatë, shtoi ai veprimi I shtetit rus nuk do t'i trëm kolegët e mi që vazhdojnë të punojnë në këtë vend. Në gusht, gazetaria BBC-s në Moskë, Sara Rainsford, u dëbua në mënyrë të përhershme nga Rusia. Një seri çështjesh politike kanë dëmtuar marrëdhëniet Holand-Rusi në vitet e fundit, më kryesorja prej të cilave rezulton rrëzimi I avionit me pasagjer holandez në vitin 2014 në territorin Ukrainas të kontrolluar nga separatistët pro-rus. Ndërkohë, një proces po zhvillohet në Holand kundër tre zyrtarëve rus, të cilët po gjykohen në mungesë për përfshirje në sulmin me raketë që goditi avionin e linjës ajrore malaziane. Nga ana e saj, Moska zyrtare ka mohuar çdo përgjegjësi për rrëzimin e fluturimit MH17.